pushime. Se nëse ti përdor makinën e trafikantëve, atë një sjarim do ta bësh. Nuk e dija, e kisha shok, nuk e dija me çfarë merrej, nuk kam qenë kur dhe mbaroi kaq. S'ka asgjë. Ai ka thënë që unë njëri me dyre njëfja dhe kaq. Po s'kam lidhje me drogën, ne nuk e dim. Duhet thuash pse ishe, pse në tim s'ke dashur të tërë me këtë makinë. Si ka ndodhur? Kështu që besoj, e dyta është përgjigja. Po njëri përgjigja ka thënë përgjigja Ramës. Përgjigja e Ramës është përgjigje. Njohjet papërshtatshme pra. Është përgjigje e cila ka shumë prokurorë gjykatës që kanë ikur nga sistemi për njohjet papërshtatshme. Po nuk ka ditë, nuk është njohje për sistemin e publik. Dakor. Ai është njëri i lirë, nuk ka ditë. Çështja është në gjykatë, ai ka shkuar. Ai është zyrtar shtetëror, nuk ka ditë. E dyta, përgjigja e Ramës është më shqetësuese se çdo gjë tjetër. Pse shqetësuese? Pse shqetësuese përgjigja e Ramës? Sepse Rama thotë, unë nuk vjen në interpretancë. Edhe guxon të interpretoj ligjin dhe rregullon për rregullon. Po thotë, kështu thotë rregullore dhe zvjon. Se çfarë quan punë, ai quan punë të mëdha, thotë, un kam ca punë mëdha dhe të vogla, është haj qofte, et ndaj këto troje të Shqipërisë me ata çaj qofte. Siç e ka thënë Bernameta, ai se ai e ka pa ça bën, nëse kemi parë. Pra, kur ky thotë un baj qofte dhe po ndaj caprona me këta që ha qofte dhe zvin në parlament, kjo nuk ndodh. Kushtetuta e ka përcaktuar një herë në javë qeveria shkon në parlament për dhënë llogari. E minimumi një javë. Okej. Okay. Është përcaktuar nga kushtetuta, nuk varet nga interpretanca urgjente, është përcaktuar nga kushtetuta, nuk varet nga shijet e Edi Ramës. E dyta është që thotë që ne do shihemi në SPAK dhe unë përgjigjja e SPAK-ut do të nuk klas. Apo jo? Po, bëj durim, po. Nuk klas përgjigjja e SPAK-ut dhe pastaj fillon të thotë ti je ke shkelur ligji, je shkelës ligji, je pra, ky e ka caktuar dhe vendimi do ja SPAK-u, po ky nuk flet përgjigjja e SPAK-ut. Ky është problemi me këto që shkruan ky, që i përzihet koshienca me subkoshiencën, tregon që s'duhet të jetë kryeministër se fshe provat. I përzihet koshienca me subkoshiencën. Ky fshe provat. Mirela, megjithatë, se tani se çfarë do ndodhi i takon drejtësisë, me që ka pa dinga të dyja palët, edhe nga Gazmend Bardhi dhe nga Olçi Rama, shpresojmë që të jetë drejtësia ajo që do ta